Janë zhvilluar këtë të martë ndeshjet eliminatore në basketbol në kuadër të kampionatit të ekipeve sportive në shkolla, një projekt i iniciuar nga Komiteti Olimpik Kombëtar Shqiptar, i cili ka për qëllim masivizimin e sportit në shkolla dhe edukatën sportive në përditshmërinë e të rinjve. Arjan Kostani, një prej trajnerëve të ekipeve sportive, thotë se dëshira e të rinjve për të marrë me sport është e madhe. E para njëherë duhet të falenderoj Komitetin Olimpik që më ori këtë nismë kaq të madhe për të aktivizuar fëmijët në sportet e voleybollit dhe basketbollit. Programi ka filluar që në tetor dhe tash që shikoni është faza e fundit ku kemi ndeshjet përcaktuese dhe finale për të vazhduar pastaj në mëtej në rang qarkue dhe në rang kombëtar. Të gjithë të rinjtë janë të angazhuar që të merren me veprimtari fizike dhe me sport. Ne mund të ngrinim edhe shumë ekipe të tjera, megjithatë për zgjodhje më të mirët, pra interesi i të rinjve për të marrë me veprimtari fizike dhe kryesisht me sportet basketboll dhe voleybol është gjithmonë në shkallën më të lartë të dëshirave. Pra investimi është kolosal, dëshira e fëmijëve është e madhe, gjithashtu edhe investimi për shëndetin e këtyre fëmijëve është i madh, sepse shërbimet janë të mirë organizuara, kanë trajnerë të cilët janë të kualifikuar, dinë të ndërtojnë programet mësimore dhe shërbimet në mënyrë që atyre ne t'i japim më të mirën dhe zhvillimi fizik i tyre dhe mendor të jetë sa më produktiv. Sipas Kostanit, ky projekt synon të përfshijë edhe disiplina të tjera me qëllimin final që të krijojë në të ardhmen elitën e sportit në vendin tonë. Në konferencën e fundit që kemi bërë në Tiranë para një jave, u mendua që do shtojnë edhe disiplina të tjera, siç është atletika, që mund ta quash dhe mbretëresha e sporteve. Tenis mund të ketë edhe futbollin, po futbolli ka projekte të tjera. Megjithatë, mirë presim që për çdo lloj discipline që mund të shtohet, ne jemi të gatshëm që të afrojmë të rinjtë në mënyrë që projektet të jenë sa më produktive dhe të nxjerrim cilësi nga stërvitjet, nga ndeshjet, nga elementet që ne po përkrajmë për të ecur më përpara. Ne sot po hedhim bazat dhe nuk është e pakët që të hedhësh bazat në sport. Pastaj më tej ne kemi ato projektet tona, disa vjeçare që ka Komiteti Olimpik. Ne do t'i realizojmë dhe themi që për një periudhë 2-3 vjeçare do fillojnë të dalin dhe elementet më të mirë të cilët do përfaqësojnë pastaj edhe me ekipet e rrethëve. Puna më e mirë themon është në shkollat 9 vjeçare sepse kanë më tepër aftësirë për të marrë me sport dhe viti i tyre që të bëhet një sportist do të paktën mbi 5 vjet, ata kanë aftësirë më të mirë. Po, duke qenë se kjo është në vazhdimësi nga shkollat 9 vjeçare dhe të mesme, pra kalojmë në zinxhir. Ne i marrim më vonë në shkollat e mesme dhe kjo është një gjë shumë e mirë sepse nuk humbet vazhdueshmëria, nuk humbet tradita dhe detyrimisht element do ketë. Nxënësit pjesëmarrës në këtë kampionat na tregojnë për përgatitjet që kanë zhvilluar prej fillimit të këtij viti shkollor dhe për cilin mesazhe për bashkëmoshatarët e tyre. Një nis vërtet e bukur dhe fakti që na jep mundësia që të tregojmë edhe vlerat tona në sport është shumë gjë pozitive. Ju bëj thirrje të gjithëve që të lënë telefonat, të dalin në shoqërinë se vërtet këto 3 vite gjimnazike shumë shpejt dhe dua që njësoj si që dua të kisha unë po të njëjtën të rikthehesha pas në kohë, ju keni kohë dhe mund të bashkoheni me sporte. Do ndiheni shumë mirë. Mendoj se është një nismë jashtëzakonshme. Të rinj duhet që të luajnë sa më shumë sporte, të aktivizojnë sa më shumë aktivitete fizike, jo vetëm për shëndetin e tyre, po e dalin pak nga i celularit, a themi. Do të thoja që duajni sportin, duajni aktivitetin fizik, është një mënyrë jashtëzakonshme, jo vetëm që të mbani trupin në formë dhe të kënaqeni, po njëkohësisht edhe të bëni shumë miq, pse jo edhe nga konkurenca të forta. Që për fillimit të vitit jemi marrë me stërvitje mbas shkolle, me stërvitje intensive, ku kemi marrë pjesë të gjitha çupat dhe kemi vazhduar stërvitjen edhe kemi bërë dhe përballje me shkolla të tjera për të parë recurin ton gjatë gjithë kësaj kohe. Sporti është diçka që lidhet me pasionin dhe duhet ta vlerësosh vërtet brenda thellëve të stande, që kështu mesazhi im për të rinjtë është që të vazhdojnë të stërviten sa më shumë sepse asnjëherë nuk humbasin kohën me stërvitjen e tyre. Thjesht dhe nëse stërviten, ata angazhojnë trupin e tyre, gjaku qarkullon, kalojnë dhe kohën e lirë, që kështu është një pjesë e mirë që mund ta rrecosh me kohën tënde. Në qarkun e Korçës janë ngritur 44 ekipe ku marrin pjesë rreth 800 nxënës nga shkollat 9 vjeçare dhe të mesme. Njëkohësisht ndeshjet eliminatore janë duke u zhvilluar në të gjitha bashkitë e qarkut. Ndeshjet finale të kampionatit do të mbahen këtë fundjavë në qytetin e Korçës. Ekipet fituese të këtij kompeticioni do të përfaqësojnë qarkun e Korçës në kampionatin kombëtar që do të zhvillohet së shpejti.